Transilvania e shekullit 15 nuk ishte vend për të dobtit. Malet mbulonin horizontin dhe fshatrat qëndronin të vetmuar. Perandorit luftonin për pushtet, ndërsa njerëzit mësonin të mbijetonin. Frika ishte ligji i vërtet. Njerëzit heshtin për çdo gabim. Fshatrat digjeshin, familjet shpërdaheshin. Çdo hap ishte një provë mbijetese. Vetëm më të fortët mbijetonin. Në këtë terr të përhershëm, lindi një emër që do të mbahej mend për gjithmonë. Vlad Cepesh, njeriu që do të bëhej simboli i frikës. Vladi u nda nga familja në moshë të re. U mor peng dhe u dërgua në oborin Osman. Ai pa mizorin nga afër, dënime publike, dhunë, frikë që përdorej si mjet pushteti. Çdo ditë e thyente pak nga pak, çdo natë lëshonte plagë në shpirt. Ai mësoi se mëshira ishte dobësi, frika ishte fuqi. Kur u kthye, ai nuk ishte më fëmijë, ishte një njeri i transformuar, gati të sundonte me tmerr. Kthimi i Vlad solli një botë të re. Ai nuk besonte më te drejtësia, besonte vetëm te frika dhe kontrolli. Çdo qytet, çdo rrugë, çdo fshat ishte mundësi për të treguar fuqinë. Ligjet ishin të thjeshta: bindu ose vdis. Ngulja në hu dhe dënimet publike ishin paralajmërime. Qytetet heshtën, krimi u zhduk, rendi u vendos, por paqen nuk pati. Vlad sundonte si makfi gjallë. Për disa, Vlad ishte shpëtimtar. Ai mbrojti tokat nga pushtuesit. Ai ndaloi kaosin dhe sundoi me rregull të ashpër. Për të tjerë, ai ishte përbindësh, një njeri pa mëshirë, i pamëshirshëm. E vërteta u përzie me legjendën. Ai ishte produkt i kohës së tij, i dhunës, i tmerrit, i luftës. Vlad nuk ishte thjesht njeri. Ai ishte paralajmërim i frikës që do të mbijetonte shekuj. Tregimet për Vlad u përhapën nëpër Europë. Armiqtë i fryn mizoritë e tij. Letra, tregime dhe historitë e egzageruara u shpërndan në qytete dhe fshatra. Emri i tij u bë simbol i frikës. Historia reale u shtrembua. E vërteta u errësua. Miti mori formë. Vlad u shndrua në legjend para se të vdiste. Frika vazhdoi të jetojë në fjalë dhe pëshpërima. Njeriu filloi të zbehej. Vdekja e Vlad nuk solli qetësi. Njerëzit flisnin për rikthim. Trupi i tij u zhduk, koka u dërgua si trofe. Varri mbeti bosh.
Populli nuk foli për fund, por për legjend. Frika nuk ikte, por rritej. Çdo përrallë e frikshme kishte në thelb emrin e tij. Miti po linte dhe historia reale fillonte të humbiste. Shekuj më vonë, një shkrimtar gjeti emrin Vlad. Ai e mori legjendën dhe i dha jetë të re. Drakula lindi. Vampiri pushtoi imagjinatën. Njeriu u harrua pas legjendës. Emri jetoi në libra dhe përralla. Frika mbeti reale. Tregimet u bën më të errta. Miti u bë i pavdekshëm. Historia filloi të ngjiste frikë në breza. Drakula nuk ishte thjesht përrallë. Ai ishte paralajmërim për atë që ndodh kur pushteti dhe frika bashkohen. Populli filloi të tregonte historitë e errta. Emri u bë simbol i tmerrit. Miti u mbushtol me mister. Historia reale u harrua në hije. Vampiri jetonte në imagjinat, por frika reale që e krijoi njeriu mbeti. Legjenda po lulëzonte. Emri i Vlad u përhap në botë. Ai nuk vdiq kurrë në kujtesën njerëzore. Historitë u fryn. Legjenda u bë më e madhe se vetë njeriu. Çdo tregim i frikshëm kishte bazën tek realiteti i tij. Miti u shndrua në diçka që nuk mund të shuhet. Vampiri nuk ishte thjesht fantazi. Ai ishte simbol i tmerrit të përjetshëm. Njeriu u harrua, por frika jetoi dhe çdo pëshpërim fliste për emrin e tij. Historia e Drakulës nuk është thjesht fantazi, është tregimi i realitetit të ashpër. Vlad Cepes ekzistoi dhe sundoi me frikë. Mijëra njerëz ndëshkuan ose mbijetuan nga dhuna e tij. Miti e përforcoi frikën dhe e mbuloi të vërtetën. Por shikuesi që e kupton historinë reale, e di fuqinë e frikës dhe ndikimin e një njeriu. Legjenda fillon ku përfundon historia. Drakula jeton në libra dhe përralla, por njeriu, frika dhe realiteti nuk do të harrohen kurrë. Kjo është e vërteta pas Drakulës, dhe ajo është më dramatike se çdo fantazi. Faleminderit që shikuat këtë udhëtim në errësirën e historisë së Vlad Cepes dhe legjendës së Drakulës. Shpresojmë që historia reale dhe dramatike ju ka mbajtur të ngjitur deri në fund. Nëse ju pëlqeu ky dokumentar dhe doni të shikoni më shumë histori kinematografike dhe reale, abononi kanalin ton dhe aktivizoni njoftimet. Na lini një koment më poshtë me mendimet tuaja. Na tregoni cila pjesë ju la pa frym apo çfarë doni të shihni në episodet e ardhshme. Faleminderit që jeni pjesë e udhëtimit ton dhe deri në herën tjetër, mos harroni, historia është gjithmonë më dramatike kur e kupton të vërtetën.